Në verën e vitit 2016, Sali Berisha, Edi Rama, Ilir Meta, Lulzimbasha dhe Monika Kryemadhi, përmes zarave të tyre në kuvend, kundërshtuan zbarkimin në Tiranë të një komisioni me përfaqësues të SBA dhe BE për të kontrolluar Byronë Kombëtare të Hetimit, e cila do të godas kokat e krimit dhe korrupsionit në Shqipëri. Por në një mbledhje të komisionit të posaçëm për reformën në drejtësi, përfaqësuesi i amerikanëve në Tiranë, John Smithbert, kërcënoi krerët e mafjes politike shqiptare, duke deklaruar se FBI do ta kontrollonte Byronë e Hetimit. Krerët e politikës shqiptare synonin ta kontrollonin vet Byronë e Hetimit për ta kthyer në një vegël në duart e tyre, siç kanë bërë me gjykatat dhe prokurorin deri më sot, por ky plan nuk u pranua nga amerikanët. Ata u bën të qartë krerëve të politikës shqiptare se duhet të pranonin kontrollin e byrosë së Hetimit nga FBI, në të kundërt nuk kishte para dhe as bashkëpunim. John Smithbert në këtë mbledhje u shpreh: "Unë nuk mendoj se sa shtrihet, kjo është që ju të keni një uleks të ri këtu, por nuk kuptohet që tien ata ofrues të ndihmës që ekzistojnë tashmë, dhe të caktojnë persona të cilët do të jenë pjesë e këtij komisioni, mbase komisioni është fjala e duhur për të përdorur. Por do t'je thjesht një komision personash të cilët do t'japin këtë këshillë e këtë transparencë. Ju nëse doni një marrëveshje ndërkombëtare vetëm nga kjo e kaluar, e miratuar nga Senati në SBA, kjo gjë nuk ndodh. Nëse ju i doni parat nga FBI-ja që t'jen këtu të pranishme dhe FBI-ja të ofrojnë ndihmën e saj, atëherë hapja e këtij procesi është e nevojshme dhe pjesë e këtyre marrëveshjeve dypalçe që janë të nënshkruara mes Departamentit të Shtetit dhe Shqipërisë. Mbase këto do të jenë brenda marrëveshjes kuadër që ka me Bashkimin Evropian, me Pamekan apo me të tjera. Këto do të përzihen nga misionet e dhe kjo do thotë se delegacioni BE-s do t'i caktojë ata persona." Kreu i komisionit në atë kohë, Fatmir Xhafaj, kërkoi sqarimet për këtë ekip ndërkombëtar apo komision. Mund të mos ketë detaje lidhur me këtë gjë. A do duhej që kjo të jetë një marrëveshje drejtpërdrejt për ta rregulluar gjithë këtë proces, që të jetë në përputhje me kushtetutën e vendit? Një kjo. E dyta, nuk keni lënë nen pa thënë këtu e pa përmendur detaje nga më të ullësishmet. Vetëm kjo është një gjë e përgjithshme pas një detaj. Nëse do të rregullohet tek marrëveshje dypalçe, jam dakord. Sa veta janë, si funksionojnë, çfarë mandati kanë? Të gjitha këto përbëjnë element të rëndësishëm. Prandaj po them se për shembull BE-ja ka këtu një katër misione asistence policore. Duhet ndalur se për çfarë bëhet fjalë për një moment, çfarë statusi kanë këta, çfarë mandati, cilat janë detyrat që kryejnë këta. Kështu kanë përshtypjen se kjo është një gjë që duhet të qartësohet. Krerë mafjes politike u dorëzuan pas kërcënimit të përfaqësuesit amerikan. Ata pranuan që Byroja Kombëtare e Hetimit të kontrollohet nga FBI-ja amerikane, si dhe ekspertë të drejtësisë penale të Brukselit. Ky parashikim është elementi bazë që i bën shqiptarët që të besojnë se Byroja Kombëtare e Hetimit do të godas kokat e krimit dhe të korrupsionit pas një dallimi në Shqipëri. Me ngritjen e byros, Edi Rama do t'i jap llogari se ku i ka marrë 400 milion lekë për ndërtimin e sarajeve në Surrel dhe për vjedhjen e mbi 5 miliardë eurove gjatë 5 viteve në pushtet. Ilir Meta, Monika Kryemadhi, Sali Berisha dhe Lulzim Basha do t'i japin llogari për qindra krimet ekonomike dhe njerëzore që kanë bërë gjatë 3 dekadave të fundit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.